Sot sërish në Komisionin për Reformën Zgjedhore pati debate dhe përplasje mes mazhurancës dhe opozitës dhe pavarësisht bllokimit nga deputetët e opozitës të punës së Komisionit të Reformën Zgjedhore, mazhuranca vendosi ta mbajë atë online me bashkëkryetar Damian Gjiknurin dhe Enkeled Alibeajin në kushtet kur kërkesat e deputetëve të opozitës nuk reflektohen nga mazhuranca dhe kemi një panoramë të njëjtë edhe si në komisionet parlamentare, ashtu si në kuvent, pra opozita blokon, mazhuranca vijon të miratoj ligje dhe në këtë rast edhe punën e komisionit online. Çfarë duhet të bëj opozita? Dhe pyetja e dytë, a keni komunikuar ju, zoti Meta, me zotin Berisha i cili ndodhet në arrest shtëpie, por edhe me eksponent të tjerë të kësaj force politike për ta intensifikuar aksionin opozitar dhe mendoni se ka ardhur koha që opozita të bëjë më shumë opozit? Faleminderit. Faleminderit. Është e qartë se punën e Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore e blokon Edi Rama dhe mazhuranca. Për arsye se rregulloria e kuvendit e bën shumë të qartë parimin e proporcionalitetit si i vetmi parim ku mbështetet përfaqësimi i palëve dhe në këtë rast edhe i opozitës. Dhe ashtu sikurse edhe ju jeni ndjeni, janë të paktën 47 deputet opozitar të cilët kanë dorëzuar kërkesën, kanë dorëzuar një dokument ku kërkojnë në mënyrën më legjitime që të kenë bashkëkryetarin, jo për arsye se ata dëshirojnë kështu, por për shkak të parimit të proporcionalitetit që e ka rregulloria e kuvendit, e cila është një rregullore tashmë e konsoliduar. Kështu që është detyra e mazhorancës të japi fund diversionit, të respektoj këtë parim të proporcionalitetit dhe të zhbllokohet puna e Komisionit të Reformës Zgjedhore, pa përjashtuar askënd. E dyta, u thash edhe pak ditë më parë, për pyetjen tuaj të dytë, që kemi patur i përshëndetje telefonike me zotin Berisha, ku i kam shprehur solidaritetin tim. Natyrisht, kam pasur takime dhe me eksponent të Partisë Demokratike për të diskutuar rreth situatës, siç është zoti Flamur Noka, sekretari përgjithshëm, apo eksponentët të tjerë. Mendoj që opozita po punon në disa drejtime. Sot zgjodha të heqë vëmendjen tuaj dhe të qytetarëve në disa probleme tepër serioze ekonomike, të cilat tregojnë një regres të pandalshëm të ekonomisë shqiptare në tërsi dhe sidomos një dobësim të vazhdueshëm të ekonomisë familjare të shumicës dërmuese të shqiptarëve në mënyrë të veçantë përtej manipulimeve dhe propagandës që zhvillon qeveria.